pseudoturbuloze shfaq në mbar botën, veçanërisht te dilët dhe dhitë. Gjithashtu kjo sëmundje prek edhe devët dhe drerët. Shumë vende evropiane tashmë kanë programe për sanimin e kësaj sëmundje te dilët dhe dhitë. Interpretimi i pseudoturbulozit qëndron në shfaqjen e ndërmjetme në mënyrë kronike të sëmundjes. Vlera tregtare këtyre kafshëve bie, por që mund të prekën edhe kafshë tjera të kopës. Kjo sëmundje prek kryesisht kafshët e rritura dhe rrallë ndodh te kafshët e reja në moshën 6 muajshe. Tipike për sëmundjen e pseudoturbulozit janë absceset me madhësinë e grushtit në kokë, qafë dhe në të dy anët e shpatullës së këmbëve. Nyjet limfatike fryhen derisa absceti të hapet dhe lirohet qelbi i verët pa erë dhe shumë infektiv. Tek dhitë këto ndryshime janë qartë të dukshme në lëkurën e tyre. Përveç këtyre absceseve si përfatësore, absceset mund të formohen edhe në organet në nyjet limfatike. Këto ndryshime shpesh vërehen gjatë therjes, por në varësi të vendodhjes. Si të qoftë, këto infeksionet të tilla mund të dëmtojnë funksionet vitale dhe të qojnë në sëmundje serioze. Kjo forme pseudoturbekulozit shpesh gjendet edhe tek dilët. Nëse nuk merren masa specifike kur shfaqen absceset për herë të parë, sëmundja mund të përhapet shpejt edhe të bëhet një problem i vazhdueshëm. Sëmundja shkaktohet nga një bakteri quajtur bakteri gjelbër pseudoturbekulozis. Ky bakter vendoset në nyjet limfatike në lëkurën e dhive, ku dhe aty shumohet, duke shkaktuar formimin e absceseve. Absceset e pjekura hapën, kështu që bakterit dalin jashtë dhe janë burime të infeksionit. Infeksioni ndodh kryesisht përmes lëkurës, përmes kontaktit me bakteret që i përmban qelbi. Kafshët e një tufe mund të infektohen shumë shpejt, pasi një absces të jetë hapur në mënyrë të pakontrollueshme dhe dhitë e infektuara gjatë lëvizjes prekin pjesë të ndryshme të shtollës. Absceset mund të shpërthejnë edhe brenda në gjirin e dhive. Kështu që nëse patogjeni i futet në qumsht, edhe kafshët e reja mund të infektohen përmes qumshtit. Tek dilët, infeksioni mund të ndodh edhe përmes makinës për qetje, që më parë ishin përdorur tek kafshët e infektuara me pseudotuberkuloz. Pas infektimit me këtë sëmundje, abscesët e para shfaqen pas rreth 2 deri në 6 muaj. Duke i kontrolluar ose palpuar kafshët në zonën e kokës, shpatullave, gjurit dhe gjirit, nyjet limfatike të zmadhuara mund të vrejnë shpejt dhe mund të bëhet një diagnozë dyshimt. Në rast dyshimi, diagnoza bëhet duke shpuar abscesin për zbulimin e patogjenit. Cila është rëndësia e analizave të gjakut? Këto ekzaminime janë thelbësore dhe efektive për identifikimin dhe parandalimin e përhapjes së më të djeshme të sëmundjes në firma. Nuk bëhet fjalë për konfirmimin e diagnozës së dyshuar në rastin e kafshëve klinikisht jo normale, përkundrazi, ka të bëjë me regjistrimin e kafshëve klinikisht normale në kohë të duhur. Kafshët e tilla duhet të ndohen nga tufa sa më shpejt të jetë e mundur dhe të eliminohen. Testet e gjakut janë për të diagnostifikuar. Në rrethona të caktuara mund të përdoren në disa kafshë që kanë patur një infeksion të hershëm dhe kanë rezultuar negative. Prandaj është e rëndësishme të përsërisni këtë test në intervale të rregullta në mënyrë që të jeni në gjendje të regjistroni saktë të gjitha kafshët e infektuara. Tuberkulozi është një sëmundje pashërueshme. Kafshët e infektuara jetojnë gjatë me këtë sëmundje dhe abscesët e reja mund të shfaqen në çdo kohë. Stresi, për shembull përmes shitbljerjes ose mungesës së ushqimit, inkurajon shfaqjen e abscesëve. Futja një kafshë të infektuar në një tufë shpesh ndodh përmes bljerjes ose kontaktit me kafshët e infektuara. Shumë shpesh sëmundja shfaqet në shtallën ku tufa e deleve apo dhive mbashtohen në një çati. Por gjithashtu edhe pjesëmarrja në panaire dhe përdorimi i automjeteve të pastruara në mënyrë jo adekuate për transportin e kafshëve gjithashtu mund të kontribuojnë në bardhjen e infeksionit. Si mund të rehabilitohen me sukses zonat e prekura? Rehabilitimi i tufave të infektuara me pseudotuberkuloz
është i mundur dhe në planin afatgjat është mënyra e vetme për të hequr qafë sëmundjen. Një parakosht për një pastrim të suksesshëm serologjik është që të mos ketë kafsh në tufë me pseudoturbekulozën tipike. Momenti më ideal për sanimin e sëmundjes është eliminimi i kafshëve të infektuara, duke vazhduar me pastrimin e qatisë së shtollës, pastaj grashdët duhet nxjerrë jashtë të pastrohen dhe dezinfektohen. Sipërfaqet të cilat janë të vështira për të pastruar ose sipërfaqet të ashpra prej druri dhe furçat gërvishtëse duhet zëvendësohen nëse është e mundur. Kur pastroni shtollën, duhet të sigurohet që çdo depozitë pa pastërtisë të hiqet tërësisht. Nëse është e nevojshme aplikimi i shamponit për pastrim, mund të ndihmojë në këtë aspekt. Pastaj duhet të përdoret një dezinfektues efektiv, ku udhëzimet e prodhuesit duhet të ndiqen në lidhje me përqendrimin dhe kohën e ekspozimit. Pastaj duhet të fillojë ekzaminimi serologjik. Kafshët serologjikisht pozitive eliminohen në kohën e duhur, ose ato që janë shtatzona mbohen veçmas dhe ekzaminohen rregullisht për shenja klinike. Me pas gjendja shëndetësore monitorohet me mostra të rregullta gjaku. Krijimi një tufe serologjikisht pa tuberkuloz, rritja pa nën, është një faktor vendimtar në mënyrë që përbërja gjenetike e posalindurve të ruhet dhe cikli i infeksionit të ndërpritet me tutje. Parakosht është që kafshët e posalindura të monitorohen dhe mos të lihen që të thithin nënat e tyre, që mos të bije në kontakt me patogjenin. Ato duhet të ushqen me kulloshtër dhe qumsht nga dhitë serologjikisht negative. Gjithashtu, si alternativ tjetër, mund të përdoret edhe kulloshtra dhe qumshti lopës. Po, këtu në shtollën time, përdori qumshtin e lopës ose blej zëvendësues qumsht pluhër, vetëm se duhet të siguroheni që qumshti pluhër të ketë përmbajtje më të madhe të bakrit se sa të selenit. Përveç kësaj, mbajtja dhive të ndara në pjesë të veçanta, parandalon reinfektimin nga pseudotuberkulozi. Cila është rëndësia pseudotuberkulozit për shoqatën e mbashtimit të dhive? Ne në shoqatën e mbashtimit natyrisht përpiqemi të marrim sa më shumë firma të tilla me prognoza se janë të lira nga kjo sëmundje. Për mua janë tri arsye më të rëndësishme: shëndeti i tyre, shitja e kafshëve dhe siguria ushqimit. Kjo është arsyeja pse ne duhet të bëjmë gjithçka të mundshme për të siguruar që produktet tona janë të lira nga pseudotuberkulozi. Pseudotuberkulozi mund të luftohet me sukses, por kjo varet kryesisht nga gatishmëria e fermerit nëse sanimi do të ketë sukses. Shërbimet federale të shëndetit të kafshëve do të janë të lumtur të ju mbështesin në këtë çështje.